Mirë dita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi, do jemi në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, ku tre fëmijët e një gruaje që i ka sjellë në jetë këta fëmijë nga një lidhje që ka pasur me një burrë të martuar, babai i 7 fëmijëve, janë në këtë studio për t'i bërë një apel të fortë babait. Madje atësin, ata e kanë marrë me forcë në gjykat, rrëfehen fëmijët që aktualisht janë 34, 32 dhe 28 vjeçar. Ndiqni materialin e përgatitur nga gazetarja dhe psikologja Arvisa Lula, rikthehemi me rrëfimin e këtyre tre fëmijëve në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Një histori e pazakont do të rrëfehet sot në studion ton. Dhurata, Alfredi dhe Gazmendi vinë nga një familje jo si të tjerat, dhe ajo që ende kërkojnë është raporti me babain. Nëna e tyre pas një martese të dështuar, pati një lidhje 20 vjeçare me një burrë të martuar, i cili vendosi të mbante dy familje paralele. Nga kjo lidhje në distancë erdhën jetë tre fëmijët, të cilët aktualisht nuk janë më të vegjël, por vuajnë pasojat e mungesës së figurës atërore për gjatë gjithë jetës. Nuk krijoi kurrë raport të ngrohtë me ta, edhe pse afër fizikisht, vinte shpesh në shtëpinë e tyre, gjithë fokusi shkonte tek ëma, ndërsa ndaj vajzës dhe dy djemve reagonte me indiferentizëm. Të rritur mes vështirësive të mëdha financiare, e vetmja që ka qëndruar afër është motra e tyre e madhe, e cila dhe sot vazhdon të i mbështes për gjithçka ju nevojitet. Kanë trokitur me 10 herë në derën e shtëpisë ku jeton baba i tyre, me familjen e ti, por janë për zënë e refuzuar. Dhurata, Alfredi dhe Gazmendi ka vendosur jo vetëm të rëfejnë jetën e tyre të dhimshme, por të kërkojnë atë që spatën kur, babain, i cili jeton shumë pak kilometra largë. Ata do të bëjnë një thirrje të drejtë për drejtë, që ai t'i pranojë si bijtë e tij dhe t'ju njohë të drejtën për të trashëguar të mirat materiale, ashtu sikurse edhe 7 fëmijët e tjerë. Ta janë tre fëmijët që kanë ardhur në këtë studio dhe nëna e tyre i ka lindur nga një lidhje që ka pasur me një burrë të martuar, babai i 7 fëmijëve nga martesa e tij. Ato në këtë studio ditën e sotme rrëfehen ekskluzivisht në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për t'i bërë një apel të fortë babait, mbasi edhe lufta për të njohur atësinë në gjykat ka qenë shumë e fortë midis tyre. Po përse këta fëmijë 34, 32 dhe 28 vjeçar kanë mbritur dhe do bëjnë një apel për babain e tyre në mënyrë të drejtë për drejtë nga kjo studio, ne do ta mësojmë vetëm pas pak nëpërmjet rrëfimit të tyre të dhimbshëm, se si mund të rriten ato pa baba, duke ditur që babai i tyre ka pasur një familje tjetër dhe nga familja tjetër ka sjellë në jetë edhe 7 fëmijë. S'kan qenë kurrë të barabartë, ndoshta edhe të paragjykuar nga opinioni publik. Le të marrim këto emocione të këtyre fëmijëve fillimisht me Dhuratën. Dhurata Sino, përshëndetje, mirë se erdhe. Gazmend Merlika, përshëndetje, mirë se erdhe, Gazi. Dhe Alfred Merlika, përshëndetje, mirë se erdhët. Të tre, faleminderit njëherë që pranuat të jeni pjesë e emisionit Me Zemër të Hapur, keni dashur të rrëfeni në këtë studio dhe ndjehemi privilegjuar, ndërkohë që ju kam me portret, me figurë, jeni fëmijë të mrekullueshëm, por nuk është as pak e lehtë të rrëfeni historinë e jetës tuaj. Të pranoni që nëna juaj ka pasur një lidhje me një burrë të martuar, i cili paralelisht krijoi dy familje. Dhe unë e shikoj që Gazi është më shumë i emocionuar pikërisht se do rrëfehet në këtë studio. Ndoshta keni ndier peshën e paragjykimeve gjithë këto vite, si jeni paragjykuar nga opinioni? Ka qenë vështirë që nga fillimet tona në shkollë, për shembull, ai asnjëherë nuk vinte të kujdesej për ne. Edhe ishte gjithmonë mami, ndërkohë që mësues kërkonin babin, po kush është babi juaj? Edhe na paragjykonin shpesh duke na thënë, po ju jeni fëmijët e Dajave apo si është problemi me ju? Edhe shpeshen edhe kam kërkuar që të vinë shkollë, të interesohet për neve. Edhe njerëzit, shokët e klasës, mësues ta shikojnë se edhe ne kemi një baba, por ai kurrë nuk e bën këtë gjë për neve. Pra një fëmiri e dhimbshme, Dhurat, për po, ju dhe unë shikoj që janë prikur edhe vëllezrit e tu. Ne do ta tregojmë hap pas hapi mënyrën se si është lidhur nëna me babain tuaj, pse ajo pranoi të jetë një dytësore dhe të sjellë në jetë tre fëmijë.
dhe ndërkohë zotria vazhdonte të ishte i martuar babai juaj me 7 fëmijë të tjerë, pse nuk ju pa asnjëherë si fëmijët e tij, madje keni bërë një luftë të jashtëzakonshme në gjykat dhe kur nëna juaj e hapi zemrën ndaj jush për t'ju treguar se kush është historia e vërtet e babait tuaj. Por për ta diskutuar gjithësisht, nuk kishte se si të mungonte ndryshe në këtë studio zonja Nixhi Beqiri, avokate, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje juve, përshëndetje edhe të pranishmit në këtë studio. Besoj se do jetë aq sa e dhimbshme dhe interesante. Janë, si thua, dukuri që kanë ekzistuar, kanë qenë të fshehura, të mbaktur të fshehura, i kanë ditur pak njerëz. Sot shoqëria shqiptare është më e hapur dhe kjo është një gjë pozitive, dhe ato kërkojnë ndihmën edhe juridike, po ndihmën njëkohësisht edhe të shoqërisë, në mënyrë që ata të marrin atë që u takon. Pra, nuk janë fenomene të reja që mbas viteve 90 vërtet kanë ndodhur dhe ne po e prekim dhe nuk ekziston më tabu, po ekzistenca e këtyre fenomeneve edhe për para viteve 90, sepse dhurata fëmija më i madhe është 34 vjeqe, imagino se si mundet tjetë përbalur nëna e tyre me opinionin publik që është për cilë edhe tek fëmijët. Do flasim pas pak, do t'a japë mundësin, sepse zakonisht në këto histori të pazakonta, të padëgjuara, por që nënzën ne i flasim në ambjente tona të ngushta, familjare dhe shoqërore, do t'a diskutojmë vetëm pas pak, sepse në kraun tënd do t'jetë psikologja jone përhershme, Olta Oti. Olta, përshëndetje, mirë se erdhe. Çfarë mund t'i detyroj këta fëmijë, sepse dhurata e nisim me rrëfimin me pasion, e tronditur nga ajo që ka kaluar, duke ju rikthyer miris ku etiketohi si një fëmi që interesohesh vetëm nëna dhe dajat, ndërkohë që mua nuk më duket as pak e zakonshme dhe komunikimi i mësuesve se ku e keni ju babain tuaj. Çfarë kanë dashur të thonë mësuesit e asaj kohe kundrejt këtyre tre fëmijëve, ku në heshtje mësuesit mund të kishin punuar edhe me nxënësit që ata të mos ndiheshin të mënjanuar. Mund të flasim pak në këtë fillim të emisionit. Frustrimi deri këtu e pam që gjatë jetës suaj kanë qenë të frustruar, të ngurcuar për ta shprehur të gjithë ndjenjen dhe mërinë e tyre ndaj situatës që i ka ndodhur. Prandaj edhe pam reagimin dhe shpërthimin njëherëshëm sa filloi të flisë fjalët e para, ishte më së kuptueshme, sepse ju dha një mundësi për të shprehur. Domethënë, është ajo që në gjithë këto vite ka mbartur dhe ky është i momenti i parë, do them, jo vetëm publik i përplasjes me realitetin, por edhe për ta hequr këtë barr nga vetja. Mendoj se kjo është arsyeja që të tre kanë ardhur këtu, unë i përgëzoj sepse nuk është e lehtë. Olta, pse ishte domosdoshmëri që këta tre fëmijë të mrekullueshëm të vinin në këtë studio, aq më tepër në moshat ku ata janë, janë përballur pikërisht edhe me paragjykimet e opinionit që i ka rrethuar për kaq shumë vite, duhet ta bënin publike në këtë moment, aq më tepër që lufta me gjykatat ka qenë një luftë e ashpër për të njohur atësia e këtyre tre fëmijëve. Zgjedhja për ta bërë publik absolutisht ju takon vetëm atyre. Unë mendoj se është hapi i parë dhe hapi i dur për ta shkarkuar këtë barr të madh që ata mbajnë mbi stupe. Është arsye më e mirë është për të përballur me realitetin, edhe përveç se të përballen ata vetëm realitetin, përballen edhe njerëzit rreth tyre për ta dëgjuar historinë e tyre, edhe ata që i kanë paragjykuar dhe ju kanë ngritur gishtin në gjatë gjithë këtyre viteve, në shkollë, në institucione, në kudo që ata kanë jetuar. Mendoj se ky është hapi i parë dhe më i rëndësishmi për t'u treguar të gjithëve se kush janë ata në të vërtetë, mbrapa historisë dhimbshme që fshihet. Faleminderit edhe një herë, Olta, për të kaluar më njëherë tek dhurata jonë. Besoj se fjalët si të avokatës ashtu edhe të psikologës t'ju bëjnë pak më të fortë, se shikoj gazin, mblidh forcat gazi sepse më duhet rrëfimi jot ditën e sotme të jesh i fortë përballë ndoshta edhe një lidhje telefonike që ne duam të krijojmë me babain tuaj dhe ju t'i përcjellni atë mesazh për cilin keni ardhur ditën e sotme në këtë studio. Por fillimisht dua të ndaloj pak tek nëna juaj. Sa dakord ishte ajo për të ardhur ju në këtë studio? Ajo ka qenë dakord, sepse ajo gjithmonë na ka shtyrë. Do të thonë që nga fillimi, që nga lindja jonë, ajo na ka tregu të vërtetën. Kur e mban mend dhurata për herë të parë të vërtetën e saj? Kur e mban mend për herë të parë? Që kur kam fillu duke, logjiku, që kur kam fillu duke kuptu, ajo na e ka tregu të vërtetën. Rreth 3-4 vjeç, po, mos gaboj, po? Edhe jemi prezentu edhe me vlezrit edhe motrat nga baba. Në basa kohë është jeni prezentuar? Jo, vazhdimisht kemi pas marrëdhënie fillimisht, edhe baba jonë gjithmonë na ka premtu që ju jeni fëmijët e mi, unë do të kujdesem për juve, po për momentin s'kam mundësi, po kur një ditë unë do të kem mundësi, sepse ka qenë edhe i përsekutuar politike dhe e dinte që do të ndryshonte koha, edhe ajtë të kishte të ardhurat materiale për të nëndimuar.
Por sot që po flasim kemi 17 vjet që nuk e shikojmë. Ne kemi prit që ky baba të vite, e dinte se ku neve jetojmë, të vinte të na takonte, të paktën për marrëdhënien A të B. Edhe neve kemi prit sepse unë sot jam vetë prind. Edhe kam dëshirë që të kem këtë marrëdhënien dhe i kërkoj unë fëmijët. Edhe është pak e habitshme në fakt që tani unë vi dhe kërkoj akoma babin, vazhdoj ta kërkoj sepse s'ka qenë prezent në jetën time. Dhurat, si e kuptonit këtë lidhjen e babait tuaj, vinte shpeshherë, takohej me nënën tuaj dhe ti dhe Gazi keni 2 vite diferencë, ndërkohë që vllai tjetër Alfredi me ty ka shumë vite, por paktën me Gazmentin ka 4 vite. Mund të më thoni pak si vinte dhe shkonte ky individ? Dhe kur lindin vëllezrit e tu dhe sidomos ju besoj se duhet të mbani mend edhe lindjen e vllait tuaj më të vogël. Ku ishte zotëria? Ai kishte raste që edhe nuk vinte fare në shtëpi, si ka qenë periudhat afër jush. Kur unë linda dhe kur unë isha e vogël, ai kishte raste që vinte edhe çdo ditë sepse punën e kishte afër shtëpisë tonë, edhe normalisht do të kalonte aty, por kishte raste që edhe mund të bote fjalë me mamën, edhe rrinte 2 muaj, 3 muaj. Vllajën e vogël bile më mend që kanë 6 muaj pa e pa, sepse ndodhi një konflikt edhe nuk erdhi. Edhe ka pa pastaj kur ishte 8 muaj. Edhe ka, domethënë le të themi rregulloi marrëdhëniet edhe vazhdoi duke ardhur prap çdo ditë ose një herë në ditë. Si ka qenë njohja e nënës tënde me babain tuaj? Urdhro? Si ka qenë njohja e nënës tënde me babain tuaj? Ato punonin në një vend. Po. Në Pyjore. Po. Edhe domethënë koleg pune, njifeshin, bisedonin, edhe babi im normalisht e ka pëlqy dhe ka dashtë këtë marrëdhënie më shumë se sa thjesht shoqërore ose kolegë pune. Fillimisht nuk e ka pranuar, por duke ditë edhe paragjykimin atë kohë që e kishte një fëmijë nga martesa parë, edhe nuk është se mund të kishte një njeri më të përshtatur për të, nuk pranoj që një burrë merrte një femër me një fëmijë. Kështu që për kraje emocionale, le të themi, ose thjesht ketë një mbështetje diku, ajo është lidhë me babin tonë. Pra, ju thoni pak a shumë që nëna, duke qënë se kishte një dëshnim në jetën e saj nga martesa e parë dhe kishte sjell në jetë një fëmijë, mendoj që të vendoste këto raporte me babain tuaj, por asnjëherë nuk ja merrte mendja që ju do përplaseshit në gjykat për njohjen e atësisë. Ai vinte, e mbante një lidhje paralel, si ka qenë për nënën tuaj kjo lidhje paralel, duke qënë se zotëria e kishte, pra baba juaj e kishte një familje me 7 fëmijë. Si ishte kjo lidhja me nënën tuaj dhe aq më tepër t'ju sillte juve në jetë? Atëherë mendoj se kur është lidhë me mamin ton mund të ketë pas 3 ose 4 fëmijë dhe ne fëmijët tjerë kemi qenë paralel. Domethënë jemi gati moshatar me fëmijët e martesës ti aktuale. Edhe kishim fëmijë në fushkruj, le të themi fëmijë në kruj. Edhe ju keni qëndruar dhe kaq afër njëri tjetrit, njëri në kruj dhe tjetri në fushë. Po, fillimisht kishim edhe marrëdhënie, unë shkoja ke shtëpia, gruaja tjetër e pranonte, e ditë që nga fillimi i lidhjes, mamit me babin e ka ditë këtë lidhje dhe e ka pranuar. Edhe pak e çuditshme dhurat apo jo? Pak e çuditshme sepse nuk kishte zgjidhje tjetër. Si ndjeshe në familjen e babait tënd te gruaja e tij? Fillimisht ndjehesha e pranuar, ajo silleshe mirë, ndoshta edhe nga frika e babit, nuk e di. Edhe, por më vonë dolën këto problemet. Kur unë rrita pak, kam trokit përsëri ke dera babit tim për pas një marrëdhënie, edhe aktualisht ka dalë gruaja babit edhe ka thonë që na leni të qetë me hallet tona, hikni, edhe mos e kërkoni moje, por nuk është këtuje, po është në Greqi. Okej, në rregull, është në Greqi, më jep një numër telefoni, kam nevojë të flas edhe unë me babin, nuk kam kërku shumë mbështetje financiare fillimisht më shumë se sa mbështetjen atërore. Edhe gjithmonë kam has dyrë të mbyllura për këtë gjë. Edhe prandaj unë dole edhe në televizor që t'ja kërkoj publikisht marrëdhënien tonë që na përket neve ta kemi. Çfarë kërkon konkretisht nga babai juaj aktualisht ku ti je martuar dhe je nën vet? Çfarë kërkon? Çfarë të mungon nga babai jot? Tani janë edhe fëmijët e mi që thojnë, "Okej, e kemi një gjysh, e njohim." Po ku është gjyshi tjetër, nga ke ardhur ti në jetë, na vjen keq për ty mami se ti nuk e një babë. Edhe unë i them, po unë e kam babin, por thjesht nuk është prezent në jetën tonë. Është
pak larg, edhe nuk vjen, nuk e di. A është paraqyer nëna juaj për këtë lidhje dhe për këtë jetë që ka bërë me këtë person? Është paraqyer shumë, sepse ka qenë edhe kohë tjetër. Tani është, le të themi, normale të bashkëjetosh, është normale një burr të ketë dy lidhje paralel, sepse është më e ndershme të mbyllësh një marrëdhënie dhe të fillosh një marrëdhënie tjetër. E kuptoj, por në atë kohë ka qenë më ndryshe situata. Emocionet normalisht ndonjëherë përdor termat. Është dëgjuar, është dëgjuar. Për plasë me çdo ditë me raste të tilla të lidhje paralele, po diçka normale nuk është. Është diçka që ne dëgjojmë dhe hasim rëndom, kështu që kuptohet. Ishte ndërhyrja e psikologës për të rregulluar ndoshta termat, megjithatë, ju Olta thatë ka nga emocionet, por ndoshta mund të jetë edhe një mendim i Donikës, ne e pyesim. Pse sot jetë me emocionet? Ë? Donik, është normale të kesh dy marrëdhënie paralel dhe ta din jo, të dyja? Jo, por mua nuk është normale, sepse un tani e kam, për shembull, un jam e martuar dhe nuk do doja kur që burri im kishte një marrëdhënie tjetër paralele. Si nga ana tjetër asun s'dua që të kem për vete. Se normalisht nuk është mirë as për fëmijë duke ditë edhe çfarë kam vujt unë, duke pas gjysëm babe, le të themi, ose fare, sepse ai ka qenë për familjen tjetër. Edhe imagjinon dhurat sa të vështirë ke pasur ti me fëmijët e tu për t'ia shpjeguar dhe imagjinon nënën tënde kur ja u ka shpjeguar të treve. Ish dashur fillimisht me ty, ti e ke kuptuar, fëmia më i madh, pastaj me Gazin, pastaj me Alfredin. E kuptoni nënën tuaj nënën? Po, e kuptojmë edhe normalisht edhe e falenderojmë drejt për drejtë sepse ka ajo ka pas vështirësinë më të madhe sepse ju ka dashur punoj gjithë jetën e vet. Për të na majtë neve, se unë e shikoj tani jam vetë martuar, edhe shumë e vështirë kur jemi të dy prindrit prezent, duke punuar edhe nuk kemi mundësi të kujdesemi ashtu siç duhet për fëmijët tanë. Ndërkohë që ajo ka qenë vetëm, pa mbështetjen financiare të babit tonë, edhe po ja ka dalë. Po, ja ka dalë edhe ka këto tre fëmijë të mrekullueshëm. Gazi do flasim pak bashkë, apo jo? Unë do doja të dija, kur e ke parë për herë të parë babin, si e mban mend një familje jo normale që babai vinte, nuk e di se sa kohë rrinte tek ju, dhe më pas zhdukej për një periudhë të gjatë kohe. Po të thush se unë nuk e kam ndjerë kur dashurinë atij me fjalë si një prind, a kuptoj, dhe më zhdasht të përballem me realitetin me fjalë edhe shpesh herë mendosha, ndakor, nuk do ta bëj këtë gjë për arsye se nonën nuk do ta lëndoj ajo që na ka qëndruar pranë gjithë jetës dhe është kujdes, ka sakrifikuar për ne. Nuk ka qenë lehtë, me fjalë kudo që jemi prezantu, na kanë parë me atë syrin tjetër, hop se bujari pas ka lidhje ashmartësore, pas ka fëmijë. Me fjalë jemi paraqyer nga opinioni, por jemi mundu të gradualisht të shmangemi për arsye mos me bo vetëm me vujt, pavarësisht se rrethanat e jetës me fjalë nga mungesa e kujdesit atit si babë me fjalë, unë të them të vërtetën, kam shku në rrugë gabume me shoqëri dhe kam vujt shpirtërisht edhe nuk kam pas me fjalë dike që ta rrëfesha, ndosha ta hisha atë barë edhe mi fjalë ndisha keq që po t'ja thosha nënës time sa do të pra mendoj. Pra në fëmirin dhe në adoleshencën në rinin tënde ke gabuar, por nuk ishe një person të cili t'i hapje zemre. Nënë nuk do e talendoje për shkak të kushteve të saj, por një kosish po t'kishe babaj në ty edhe mund t'ja rëfeje. A të gabim ndoshta që ti mund ke shpo? Kur njëni prind nuk është kujdeset për i fëmi, mi fjalë që është në hapat e parat adoleshencës, a i thjesht mund të gaboja, më kuptom mund të përzihet me shoqërit keqe. Unë maj mend që moshën 2-13 vjeçare shkosha në aeroport duke bajt valigje për të nxjerrë një jetesë, sa më kupto se më dukte vetja si kur jam rritun të shtetë dhe unë duhet i vej krahët familjes. Edhe për mu ka qenë gjithmonë e vështirë, mi fjalë në atë kohë filloj dhe 97-a ishte tranzicion edhe deshe s'deshe njerëzit me forcë të bonin që o të shkosha aty ku kishin ato qëllimet e tyre, se nuk e kisha mi fjalë babin, ishte mungesë. Pra Gazi, në një farë mënyre nga këta persona në vitin e mbrapsht 1997, ti e detyruar me forcë, ndoshta të kryesh edhe veprime të jashtëligjshme, apo jo? Po, unë në moshën 16 vjeçare, unë jam arrestuar, edhe këto ndikime kanë qenë këtë shkak mi fjalë
Ndoshta edhe mundësia financiare, por edhe një njëri që duhet ta edukoj fëmin e tij dhe t'i tregoj çfarë është gabim. Unë në atë kohë nuk e mendosha se për mua është gabim dhe do të më kushtoj për gjithë jetën, sepse unë atë e kam për gjithë jetën. Gazi, kur e kuptove që babi kishe një familje tjetër me cilën rinte 24 orë në 24 pas një lloj ndërprerje dhe kishe edhe 7 motra e vëllezër? E kam kuptuar i vogël, por do të thon e kam ndier këtë gjë, e kuptosha. A bëje ndonjë pyetje pse babi nuk është tek ne, po është tek familja tjetër? Me vete bosha këtë pyetje, po nuk kisha kujt t'ia drejtosha për arsye se nuk dosha të lëndosha njëri që... Po nëna, ka mundur të ta shpjegoj këtë gjë që të brente për brënda? Po, ajo ka vujt me fjalë, dërsa ne ka të regu atë që është realitet. Nuk e dizit... Sa vjeç ke qënë t'i kur u rëfyë nëna për Balteje? Nuk e mbaj me në moshën, po diku mund të këtë qenë rreth 91-shit, diçka e tillë, me fjalë klasë e parë. 6-7 vjeç ke qënë atë kohë? Edhe... Dhe si reagove ti ndaj rëfimit të nënës, e cila ju hapi zemrën? Një gjithë është ti, edhe nuk e kuptosha mirë me i fjalë, edhe thjesht ishte me i fjalë, nga që kisha mbështetjen e nënës, me i fjalë e disha që për mund nuk eksisto, am kupto, edhe nuk do t'jeti i di që unë do t'ashtu, por ishte ko shumë e gjatë, am kupto, edhe dhimje, sa vite u zmadhote. Gazeti ke 4 vite diferencë me Alfredin dhe besoj se fëmija në moshën 3-4 vjeçare mban mend shumë mirë. Ashtu si tregoi edhe motra jote Dhurata, babai deri 6 muajt e parë të jetës së Alfredit nuk ka mbritur në familjen tuaj, ai ka parë atë vetëm 8 muajsh. Unë do doja të bëja një pyetje. Kur babai juaj vinte në shtëpi, ti e njeh si babain tënd këtë zotëri i cili vinte sa rrinte tek ju? Sa kohë rrinte? Periudha më e gjatë që mund të ketë qenë 12, maksimumi 24 orë, më shumë s'ka ndonjë. Gjysmë dite ose një ditë të plotë? Me fjalë, po ta llogaris, mund të kishte raste të rradha që vitën mëngjes edhe hikte po mëngjes, po kishte raste me fjalë shumicën e kohës që vitë vetëm në darkët, o flete me fjalë edhe hikte mëngjes ose rritë 1 ose 2 orë, nuk e... Gazi, kur të rokiste baba juaj në shtëpi, si sillej? Pra, sjellja e tij ishte si një zotërie, një mysafiri, apo luante rolin e babait? Kush ishin bisedat që në ato 12 apo 24 orë ai bënte me ju? Ai ishte më mirë, le të themi, me fjalë rolin e mysafirit, se nuk e ndjeshim, nuk ishte për shembull që të merrte iniciativën dhe ta thote një fjalë. Po mirë, hynte trokiste, çfarë ju thoshte? Për këtë jam kurioze, por do ma thoni pas pak se dua ta ndaj edhe me vllain tuaj më të vogël, me Alfredin, por një moment publicitar na duhet të dalim në këto momente dhe do rikthehemi më njëherë në studion e emisionit me zemër të hapur. Të mi jemi rikthyer në transmitim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me zemër të hapur. Rrëfen 3 fëmijët e një zonje, e cila i ka sjellë në jetë këta 3 fëmijë nga një lidhje që ka pasur me një burrë të martuar, i cili aktualisht vazhdon të jetë i tillë dhe ka 7 fëmijë nga martesa aktuale, por ndër vite ka pasur lidhje me nënën e këtyre 3 fëmijëve, të cilët sot i përcollën një apel të drejtë për drejtë babait të tyre, me të cilin nuk kanë kontakte 17 vite. Edhe pse jetojnë shumë afër të dyja familjet midis krujës dhe fushkrujës, ky zotëri nuk është interesuar asnjëherë, gjithmonë sipas tyre duke i mashtruar, madje dhe atësi në gjykatë e kanë fituar me një forcë të jashtëzakonshme, mbasi zotëria gjithmonë vinte tek nëna e tyre, i trokiste dhe gjithmonë i thoshte që detyrimet ushqimore ndaj fëmijëve do t'ia u jap, por nuk i ka marr absolutisht as edhe një herë. Megjithatë, dashuria për babain e tyre, mungesa e figurës atrore po përshkruhet hapasapi nga të tre fëmijët, por që thirrja e Dhuratës në mënyrë të drejtë për drejtë shpresoj ta bëj këtë zotëri i cili ka moshën babai juaj, sa vjeç sot? Ai është për 77 vjeç, ai është 77 vjeçar. Të ngrej telefonin sepse ne po e telefonojmë vazhdimisht dhe t'i japim një përgjigje publike këtyre tre fëmijëve që janë detyruar sot të vinin në studion e emisionit me zemër të hapur dhe unë shpresoj ta realizojmë deri në minutën e fundit të këtij emisioni. Ndërkohë gazi, unë të bëra një pyetje. Sjellja e zotëris ishte një sjellje prej mysafiri, apo jo? Sa interesohej kur ju takonte, çfarë ju thoshte? Trokiste dhe gjithmonë bisedonte me nënën tuaj, apo jo
me juve, fare absolutisht. Absolutisht me ne... Si shkoni me shkolla, jeni mirë me shëndet, çfarë keni nevoj? As nuk është interesu fare për këtë pikë mi fjallas që hajder ti a bë mungesat ti në shkollë, ose si që kujdesit një prind mi fjallë që... Po çfarë biseda është bënit në ato pakor që rrinte të kjo? Absolutisht nuk maj men në i bised mi fjallë... Ti nuk më banë mend? Bile... Po, dhurata? Neve aje në vriste edhe shpesh herë shpirtrisht, sepse në thonë të në sy që... Ore, unë s'vi për juve këtës, unë fmi kam atje, unë vi për në nëntuj. Dhe më thonë... Ne jemi vrarë edhe kemi pas shumë pasoja... Po, pëse? Pse keni pasur pasoja? Kemi pas pasoja sepse ajna na fyën të. Edhe nga kjo gjo, dhe më thonë, nga mungesa atësis që neve kemi pas, ne s'kemi pas mundësi as me kry shkollën. Sepse qëlloj pas të vitin 97, ku në s'kish as një mbrojtje, as një njëri që t'kujdeser për mu, edhe pra, mami... Pra, rëzikoheshe? Po, rëzikoheshe edhe mami më dalën nga shkolla, sepse kishte fri. Dhurata, sa vite shkollë ke bërë? Unë 8 vjeçarën kam bërë. Vetëm 8 vjeçarën ke bërë. Po dëshira jote ka qenë që ti të vazhdoje më lart apo jo? Normal, unë tani vuj pasojat e mos shkollimit, sepse nuk mund gjej dot një punë siç duhet. S'kam shkollë. Ndërkohë kur vëllezrit u rritën dhe patën atë rebelimin, ndoshta edhe për shkak të fyerjeve që u bënte babai juaj, teksa vinte në shtëpi dhe qëndronte shumë pak orë, do doja të dija si ishte rebelimi i tyre, ndoshta edhe ndaj nënës. Ka ngritur ndonjëherë zërin ato ndaj nënës? Apo e ke ngritur dhe ti vetë personalisht që pse na sollën në jetë në këtë lloj mënyre? Po normalisht kanë qenë këto pyetje, le të themi, ose rebelizma, edhe i kemi thënë Më mirë, mos kishim lindë fare. Se sa të jemi në këtë lloj situate që jemi ne sot. Sa në vështirësi e keni vënë nënën? Të ndaloj pak e Alfredi, Alfred. Po. Sa në vështirësi e ke vënë nënën, duke qenë se figura e babait ju mungonte? Nuk e kam vënë në vështirësi për shkak se s'doja ta thyja, doja që ti vinte, do me thonë, si gjoje, si diçka që si një nën do për fëmijën e vet të rritet si njeri e si me shkollë me gjithçka, nuk doja ta vesha me vështirësi, vetëm e mbaja për brenda. Edhe ishte. Ke pasur ndonjëherë, Alfred, asnjë lloj shpërthimi ndaj nënës? Dhurata u treguaj sinqert, tha po un kam pasur ndaj nënës. Un kam qenë 11 vjeç kur babai më la. Edhe unë isha më i vogël, edhe kështu që unë e përjetoj. Të la për herë të fundit, në këto 17 vite që nuk ju ka takuar, apo jo? Po, në vitin 2000... Si e mba mend babin ti? Babin ti me maj mend, si njëri ju i sjellshëm, kishte komunikim të mirë me mu, ma të afer, edhe për mu ka qenë... Ty për herë të parë kush u rrëfyë? Ndoshta ta tregoi dhurata me vllajin apo ka qenë nëna ajo që? Ka qenë nëna që më ka treguar edhe më shra vesh edhe nga të tjerët që më thoshin. Si e ke marr vesh për herë të parë nga të tjerët? Dhe si u përballa? Në shkollë kur shkohsha më thoshin që ti ke edhe një babë, ajo është i martuar, kështu. Edhe si reagoja? Alfred, si reagoja? Më thuaj vërtetën. Reagoja duke mbështur, duke nehti mbyllur edhe duke menduar. Se si mund ta fshek këtë gjë që kam unë, a kupto, po prapë... Po teksa, shokët e tu e dinin, shkolla e dinin, të mësuset e dinin, ti si ndjeshe për balë tyra? Shumë i vramë, shpirtrisht, edhe doja që vetëm ta kisha për i moment që të më qonte në shkollë, të më shoqëronte, ose për shemë ishte rasti që thoshin kërkojmë mbledhje prindrish, edhe gjithmonë do të vite mami ose motra ime në Itali, që të më shoqëronte për në shkollë babjas. Motra nga martesa e pare mami tuaj, po. Me ato keni marrëdhënie të jashtëzakonshme. Duhet vinte o motra ose mami. Po. Edhe falenderoj drejt për drejt, sepse ajo ka qenë një nënë e dytë për neve. Edhe është ka kontribuar qoftë me ekonomi, qoftë me shkollim. Pra aq kohë sa ishim, domethënë, edhe ka bërë të pa mundurem që edhe neve mos të ndjem mungesën e babajt tonë. Pak më përpara edhe motra dhe vllai deklaruan Alfred që ky zotëria vinte dhe rrinte shumë pak orë. Ajo çfarë ka qëndruar më shumë ka qenë vetëm një ditë, 24 orë. Mund të rrinte 2, mund të rrinte 12, mund të rrinte edhe 24. Po. Në këto pak orë që ai rrinte, si ishte marrëdhënia, sjellja me ty? Çfarë të pyeste, çfarë thoshte? Për mua ka qenë marrëdhënia shumë e mirë, më fliste të aman si prindë, dhe e ndjesha dashurinë atit, me mua është
Me ty është sjell mirë. Është sjell mirë. Sjell mirë. Jo ashtu si është sjell me gazin edhe me dhuratën apo jo. Po me mua është sjell mirë edhe me mua ka pas. Çfarë të pyeste? Kush janë bisedat? Le të tërheqim vëmendjen babait tënd, i cili aktualisht është 77 vjeç, duke i përsëritur ndoshta një episod që ty të ka mbetur në mendje dhe që është i bukur. Në kohën kur vinte ai, më thonte për shembull që ti do të bësh shumë punëtore dhe ti do të jesh djali im që do të më pëlqesh gjithmonë, do të inkurajoj që ti jesh gjithmonë edhe do të vit të takoj sa herë të ashtu edhe do të t'jap edhe mundësinë për shkollu edhe kur vi koha që unë vi, do me thonë, demokracia, unë do t'jap atë që të takon edhe pjesën të atë që të takon unë do t'a jap. Pra ti do bësh e çuni babit, me sa kuptoj unë, apo jo? Po ishte premtim që nuk... Ishte premtim që... I pa mbanë, mban, po. Po, normalisht, për derisa jemi këtu në këtë studio. Fridi, mban mend takimin e fundit me babin, po, kur ai iku për të mos u kthyer më po. Ma e mend që u përqafum tek porta, edhe më tha që unë nuk do të vi më. Nuk do vi më tha? Po, nuk do të vi më tha. Sa shto, jeta tha është e vështirë. Kështu të përplasta edhe prandaj tha që bëhu i fortë edhe vazhdo të jetosh. Unë hasha nuk do të bi qoftë ty, qoftë familje statë asnjëherë, ku do që t'jeni, unë hasha nuk do t'ju bi se ju jeni fëmijët e mi. Pra, po, në një farë mënyrë është larguar si burra duke ju paralajmëruar, apo jo, që po, do largohi dhe po, nuk do kthej? Po, mund ka lajmëru edhe jemi përqafun në atë kohë edhe kam menduar, e kam pritur që t'vi prapë në atë kohë, prapë dhim të aty, kam shkuar t'a kërkoj, por asi gjohë nuk është. Shikoj që fjalët dhe ndarja me babain në moshën 11 vjeçare dhe ajo çfarë ka thënë në mënyrë të drejtë për drejtë ka prekur si gazin ashtu edhe dhuratën. Unë do kaloj tek gazet dhe tek dhurata pak çaste më vonë derisa ato të mbledhin veten e tyre, për të arritur në një tjetër komunikim me ty. Si e njohur motrat dhe vëllezrit e tjerë ti? Motrat edhe vëllezrit e tjerë, unë shkova atje tek shtëpia për ta kërkuar, na merrte ku ishim vegjël, na merrte, na shoqëronte tek shtëpia tjetër. Dhe bash na thotë që ky është vllai jot, edhe aty i thotë që ky është vllai jot, por pasi ne u rritëm u bëm pak më të mëdhej, ai nuk na çonte më tek shtëpia, vazhdoi domethënë të largohet nga ne. O Fred, a ndjeje vërtet që ata ishin motra dhe vëllezrit e tu? Si ishte marrëdhënia me ta? Marrëdhënia... A ishe i mirëpritur ti në sytë e tyre? Si silleshin ata me ty? Unë, me të thonë drejtën, e ndjesha veten mirë, a kuptoj si me vëllezër dhe motra shumë, e ndjesha veten shumë mirë. Pra, të mirëprisnin? Po. Nuk të monjanonin? Po, po. Ku isha i vogël... Por çfarë i ndalon këta motra dhe vëllezër që ti ke... që janë shtatë të tillë të komunikojnë me ty, mirë babi, vendosi për të mos ju takuar më, po këta tashmë që janë kaq shumë të rritur, dhe ndoshta gjenden diku, pse nuk ju kërkojnë, kur ju i kërkoni ata? Pse refuzoni nga ata? Jo, dua mendimin e Fredit, pastaj do t'ja marr mendimin dhe ju. Ka ndodhur që jemi takuar në rrugë, për shembull, edhe më ka fol, më ka ashtu për asi diçka. Thon... Kur i ke takuar për herë të fundit dhe ku ke takuar nga ata? Unë kam takuar vllain tim, që është nga babi, edhe kam takuar, kemi biseduar edhe... Me emër, kush është ky? Klod Merlika. Klodi. Klodi, kur është takuar me ty dhe kush ishte komunikimi rreth që patët bashkë? Rreth para një 5 vjetësh e kemi takuar rastësisht. Të foli mirë? Ka qenë, po, ka, ka fol mirë edhe më ka respektu dhe më thonë si je, a je mirë edhe kështu. Vetëm kaq, nuk ka se ka, po, ka shpreh në i gjo më të madhe për të fa. Po, gazeti kur je takuar me ndonjëri nga motrat ose të vëllezrit? Një gjo, ti e më rrëgjë. Pse heshtin ata, pse nuk ju kërkojnë ju? Sa për motrat nga babi, nuk i nja farë, nuk më kujtohen. Nuk të kujtohen? Ja. Po më ndërsa dy vëllezrit me i fjalë nga që kanë qenë levizje, këshu me i fjalë, kemi koncidu, thjesht duke ditë, ose ka pas raste që a i madhe me i fjalë, është në lua, në kasat lutua, këpëtë, dhe në konë që ishte kuetaj partiz demokratike për rrët me kujës, shkova dhe thash, kam nevoj për i punë, a këpëtë, se gjendja financiare ishte e dobët, dhe pastaj, pse je pa punë, kaq ka qenë biseda në rrugë, a kupto edhe... Përsëri me Klodin edhe ti, ha? Po, me Klodin, edhe ka kohë, nuk e mbaj... Pse heshtin 5 motrat dhe 2 vëllezrit e tu?
pse më ndonë se kanë krijuar këtë raport? Kur ju jeni të tret pafajshëm në këtë histori? Jemi të pafajshëm, por ato thjesht me fjalë kanë refuzuar se kanë mendojun që babajon i braktisi, që mund, a kupton, s'ka më sinë. Ata si janë ndirë ndo njërë të braktisur? Ato nuk janë ndirë, po më ndënjë për ne që babajon ato i ka braktisur. Ju jenit më të pafajshmit në këto histori. Me gjitha ato të shtatë mund vinin të kërkoni nënën tuaj edhe të sjaroheshin me nënën tuaj, sepse ndoshta edhe nëna juaj mund të jetë një viktim në gjithë këtë histori. Ndoshta është një marrëveshje që baba juaj ka bërë me nënën, por që edhe ajo mund të mos jetë fajtore. Me gjitha to, nuk besoj që nëna juaj ta ketë ngacmuar nënën e tyre, apo të jenë përplasur. Ka histori të tila në jetën e nënës tuaj, po dhurat? Ato janë takuar se normalisht edhe kanë pas një marrëdhënie të mirë. Bile, unë majmen kur më vdiq gjyshja, mamit, ajo ka ardhë për qokë e shpia jonë. Kur i thoni ajo, gruaj e babajt? Po, gruaj e babajt ka ardhër, kanë pas marrëdhënie të mira dherë në një pikë. Kur janë takuar bashkë, qëfar kanë diskutuar dhurata? Qëfar thot mami? Problemet familjare, unë në moshën kur më vdiq gjyshja isha 15 vjeqe dhe ka qenë si një njëri i shpis, le të themi. Teknologjia kohët e fundit është ka që shpejtë sa ju mund vendosë në komunikime me të 7 fëmijët e babaj tuaj. Ti ke edhe 5 motra, përveç motrës që ke një tali, aktualisht do prisim edhe telefonatën e saj që ju falenderua dhe mamaja e kishtë nga martesa e parë. Do doja të dija, me këto motrat e tjera, nuk e vendosër ndo një komunikim, ti kërkosh, ku janë, ku gjënden, apo kanë familjet e tyre dhe nuk kërkosh të gjithë? Normalisht ato janë martuara, sepse janë 30 vjetë edhe më të mëdhaja se unë, më thonë më e madhja, edhe nuk është se kemi pas marrëdhënie, ndërkohë që unë marrëdhënien e kam tashmë me babin tim, por mendoj se kryesisht pengesë është bo gruaja ti tjetër që na ka ndalua, jo normalisht po mendon për fëmijët e vetë, edhe këtë marrëdhënien tonë... Në që këtim po mendon për fëmijët e vetë, duke qënë se babaj 77 vjeqë, ka prona, dhe mendon që ne jemi kërcënim, sepse ato prona pasaj dhe të ndahen, le themi 9 pjesë, sepse një motër nga baba më ka vdekur, edhe jemi vetëm 9 fëmijët ati biologjik, edhe tani ajo këtë shikon si kërcënim edhe na përken. Ju e kërkoni këtë gjë që pasuria e babaj tuaj të ndahet në mënyrë të barabart mes jush, mes të gjithë fëmijëve të ti? Po pse jo? Pse jo? Është diçka që na takon. Të flasim pak për luftën që ke pasur në gjykatë për njohjen e atësisë. Kur ju është njohur kjo atësi? Dhe pse ka qenë një betejë kaq shumë e fortë gjyqësore si që ju pretendone? Ka sa kohë është? Në moshën, unë isha 15 vjeqë, edhe po i thoja që në regull tani erdi demokracia, është kohë tjetër, unë kam nevojë të kem mbiemrin tim, sepse kur unë them ke shkolla ose diku tjetër me mbiemrin e mamit, ato marrin mu për gocën e dajes tim. Ose dikuj tjetër, po jo të tatën, që kam nevoj për mbiemrin, kam nevoj që të njihet atësia ime publikisht, jo vetëm tjetë si një fjal e imja që jam goca bujarë mërlikës, për le tjetë me dokumenta. Edhe i ka thonë jo, nuk ta japë këtë gjo, disa rasti kemi hasë në kundërshtim, a i s'ka dash me madhon me vullnet lirë, edhe unë e kam hetë në gjyqë bashkë me vlezrit e mitë, përfaqësuar nga nëna, sepse ishi minoren, edhe ndërkoj vinte në shpinë tonë edhe ishte shumë i acarum nga ky fakt që neve kemi hedhë në gjyqë, edhe thoshte që të duhet ty mbi emri im, ti je shumë mirë, je në regull, edhe unë thash po e du, sepse jam goca jote dhe duhet kemi mbi emrin tënë, edhe në fakt nuk mori pjesë në gjyqë, nuk vinte në thirjet e gjykatës, nuk ka dashtë na jabë mbi emrin, por qëlloj që dikush tjetër kishte firmos fletë thirjen, gabimisht, edhe aj ma ka thonë vetë këtë histori, se unë nuk e di që vlaj, Klodi, ka firmos, nuk e ka di qarë është, veçtjesht ka firmos, edhe ne kemi marrë mbi emrin. Edhe aj ishte shumë inatosur, pëse ne kemi marrë mbi emrin. Pra, gjykata ja unjohën, bas një lufte të ashë për që keni pasur me babajnë tuaj, atësin dhe ndërkohë që ju fituat atësin, është vënd dhe e drejta e detyrimit ushqimor që ju nuk e keni marë absolutisht asë edhe njerë të vetme. Do t'ja u rikëthim me njëherë pas pak fjallën, e shikoj që gazi e mblodhi vetën dhe kërkoj të flasi, por në lidhjet të drejt për drejt telefonike, unë kam zonjën Merita, motrën tuaj, nga martesa e parë e nënës, e cila ka qenë një nën e dytë për këta 3 fëmijë, aktualisht ajo ndodhet në Itali. Përshëndetje, Merita. Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Përshëndetje dhe ty.
Si ndjesht teksa rrëfehet kjo histori të cilën ti e ke prekur nga afër dhe e ke përjetuar si këta të tre fëmijë të mrekullueshëm që unë kam në këtë studio dhe ti ke fat që i ke dy vëllezër dhe një motër? Po, janë të mrekullueshëm vërtet. Janë kjo histori na ka vrarë të gjithë dhe në zemër, me thonë të drejtën. Ka qenë vërtet e trisht për neve që ai ka braktis të tre fëmijët e vet. Edhe mua gjithashtu, se unë edhe unë kam qenë 4 vjeqe kërë kam njohu atë. Edhe unë kam pas më shumë mardhënje me te, kërë i vinte në shtinë tonë. Më flit pak për atë që ti thuaj, më flit pak për, si ka shumë bujari? Po, me mu ka pas më shumë mardhënje, të sem të drejten a ju ka si e unje me mu, nuk mund të sem ndryshe. Po ma përshkruaj pak, si ishte si njëri? Për po se ka shkuar njërë me ty, si ishte si njëri? Qëfar flisnit ju bashkë? Jo, ishte ju urtu, si ju të mirë, ju respektuar, mi fjalli afët me mu, nuk ishte mi fjalli njëri i keqë. Por, ka 17 vjetë që nuk është duko të farë, që se i ka nga lidhet me mamin tim, a i nuk është duko të farë, nga të tek shpia jonë, asë më përgjyqë për fmite vetë, asë në ty që si janë, asë për problemet e tyre, fare. Merita, në fakt, në një raport, në të vi fundi, qoftë raport si që ka pasur nëna jote me Bujarin, qoftë edhe një raport tjetër, e cila mund të jetë një martesë e zakonshme. Ndërkohë që Bujarin mund të ketë shkëputur lidhje me nënën tuaj për para 17 vitesh, por pse ka shkëputur në këto 17 vite marrëdhënie me vlezrit dhe me motrën tënde? Këte nuk e kuptoj as vetë, jo, nuk e kuptoj as vetë, se ku ishte probleme. A i vazhdimisht thoshte, se a i vinte më shumë për nënën tonë, të sen të drejten. Për fmi kishtë vetëm atje në kruj, mi fjalë. Fmi të ty ishin vetëm ato, kurse këta ishin fmi të kategorisë dytë. Mi fjalë nuk i konsideron të. Të kuptova. Merita, ke marë për gëzimet e jarë zakonshme nga të dy vlezrit, nga motra jote në këtë studio, sepse ti për ta ke qënë një nënë e dytë dhe mbështetja kryesore në familje. Falemderit edhe njerë dhe ne të rëmë gjithë mirat. Falemderit për shëndes në studio. Do rikthehemi pak të kë momenti gazi që kërkove të merje fjallën për para se të lidhesha Meritën, por do të më thua shpak atë që tha Alfredi. Babaj në moshën 11 vjeqare e ka marrë Alfredin, mardhënja ka qënë më ndryshe se sa ajo me ty, a i ndoshtë ashtu një babi, të ashtu si babi e kishe projektuar dhe do të ambështeste vazhdimisht, me gjitha të unë i pashë që ju lotuat shumë të dy, ndërkohë se si ishte ndarë babaj juaj nga Alfredi. Po me ju, si ishte ndarë, ju ka komunikuar diçka? A ditë që baba jonë me fjallë është larguar përfundimisht nga ne, unë a ditë nuk kam qenë shpi, edhe nuk... Me ty s'ka bërë ndarja? Ja. Me dhuratën? Të lutëm? Me dhuratën? Ka bërë ty me ndarja? Do t'a japë fjallën më një, po. Dhe më tonë, nuk është se... Një të një që përstërita më përpara, unë i tha mamit, ndërko që unë isha prezent që... Unë viktu për ty, nuk kam nevoj për fmi kam marrë. Po me mamin si shkëputi mardhënjet, apo mardhënjet tyra aqë funksionoj? Me mamin i shkëputi mardhënjet, pasi ajo e ndjehu këtë barë, duke qenë, sikur me ndërhyt të kë familia tjetrit për vite, vite me radhe, dhe tani i tha, okej, mjaftë. Ndërko, nëna juaj, ju se kishe ndërhyrë ke familja, këshu kuptohet, faktikishe ka ndërhyrë të familja e tjetrit, po kujtua pak vonë për të bërë mbrapa. Ndoshta nuk e di se si janë rrethanat, është një rrethan me disnë në stëndë dhe bujarit dhe ne këtu nuk duhet ta diskutojmë në këtë pikë. Po, Gaz, mund të më thua shpak në lidhje me detyrimet ushqimore. Ju shkuat në gjukat, ju njohë atësia, më duket se këtu deshe të merje fjallën. Po, qëfar ndodhi? Si mas thonjeve dhe vendimit me i fjallë, për pensionin ushqimor është vendos nga gjukata në vitin 1988, se atëherë mami jo në kërkoj me i fjallë që ishte duke bo me 3 fëmijë, dhe të linë të Alfredi, edhe vendosi që të shkoj të kërkoj, a kupto se e vetë me pandim pa përkraje me i fjallë si do t'i rriste po botë me 3 fëmijë. Pra, për para procesit, kur dhurata ishte 15 vjeqe, nëna e ka kërkuar ku për Olinte Alfredi, por qëfar ndodhja të erë në gjukatë?
pasi, me fjalë, ajo e fitoj pensionin ushimor. Asaj kohë? Po, në vitin 88, nuk më kujtohet data e sa. Edhe e përfitoj me gjukatë, me fjalë, me vendim gjukatë pensionin ushimor. Edhe gja a i boni atë si kompromis të thush, me fjalë me nonën, që do të asilë të pensionin ushimor, po ndodhje kundër ta. Nuk i ka asilë asnjëherë? Absolutisht asnjëherë. Unë maj men nga gjitha jo femirimi i fjallë nuk i diçka dëvogën në qofti palpuc, i bluze, ose një urim për ditë lindje kur nuk e kam ashtu me i fjallë edhe... Do t'ili edhe ke ditë lindje tuaj, nuk e një marrë asë njëherë një urim nga babaj të tre? Absolutisht. Asë mohuse ke të tre? Të dhurat edhe njëherë për ta fokusuar kamera, ke marrë ndo njëherë në gjithë të vite një urim nga babaj? Asë urim, bile unë jam martuar. Mendonë sa i e di ditë lindje në tënde? Mendoj se e din, sepse bile shpesher unë e pysja, a e manë mend kur kam lindon? Po e di, po që më intereson, është i lojtë, si kur ta festosh e ditë lindje njëherë në 4 vjetë, ndoshta do ishte më ndryshe, po ti e ke ditë lindje në vit për vit edhe kështu që... Gaz, nuk më banë mund absolutisht. Fridi? Ja. Asë ti, nuk më banë mund. Mirë, gazin, dalojmë në një tjetër moment bashkë. Detyrimi ushqimor nuk kam pritur absolutisht asnjëherë ke ju, asnjë urim, asnjë gjë. Po mirë, kur vinte babai, ky mysafiri që ju e dinit që ishte babai juaj, por sjellja e tij ishte pakorshe në familjen tuaj dhe më tepër vinte për nënën ashtu siç ja kishte thënë se sa për ju. Sillte diçka, ndonjë çokoladë, ndonjë biskot, ndoshta jo rroba siç ju kërkonit. Mbështetje. Absolutisht, ma dje ka qenë e kundër të ta, se më trajimi që ndodhët një talimi i fjallë ka qenë martu që në 91-shin, edhe ne ishte ajo mi fjallë më trajimi që u mundodhët në i gjokë shumë mi fjallë që e qote të këshpia në kruj, mi fjallë duke marrë të këne, se për të prunë nuk, se maj me nej herë. Pra, ka marrë nga ju për të quar kë shpia e ti në kruj, të gruaja dhe të 7 fëmijët, qëfar merë të konkretisht nga ju? Po ne ushim ne i këshu me i fjallë. Në një ushim? Po, nuk ishte me i fjallë që dëbitë, unë se maj me nej herë, a kuptov, a i... Duhet ndalu pak të këfredi. Fredi, si ishin të tryezat me babajnë? A ju dreka apo darka që mund konsumon të me ju? Ju uleshi të gjithë? Mbridhesh është që të gjithë, apo kush është rasist? Në shpi mund të hanë të drek ose darëk me babin. Se bajmën që gazi tha në momentin që ka ikur, unë nuk kam qënë atë. Pyes të ku janë fëmija, duat i takoj, shu? Ja. Ja. Në darëk, dhe më thonë, në ullëshim në tryez, edhe darëkoshim, edhe nuk ishte një mardhenjë të keqë ose një sjelje të keqë, por hatë të darëk... Mirë pra, kush ishim bisedat që mblithë ajo tryez juve? Mirë, babaj nuk dija zgjë për ju, po ju, dini diçka për babaj, kush ishte ushqimi preferuar, qëfar përqenë të aji më shumë? Më thoni diçka? Aji, i kishte gjitha ushqimet preferuara, se hamten... Nga dora jote, ose nga dora nënës, qëfar donë të më shumë? Nga më kërkon të kur vinte ma bëj kafe, se... E bëjet mirë. Këshu, thonte. Kur ja jepi kafen? Tote, dhe më thonë, majmen kër isha e vogël, se më vonë fillon edhe duke unda pak të lidhjet, edhe thote, po, ti e goca që do të mderosh mu, sepse kishte gocat më përpara dhe nuk është se janë bindo, se ja kanë dëgju fjallën, si që a i donte, sepse ka qenë shumë autoritare dhe priste shumë. Po nga dora mamit, mos më nashkallu të gatimet ndoshta. Mamit i thote se ti bo gjonat shumë të mira, gatun shumë mirë. Kishtë ndo një preferencë gatimi nga mami, jo? Gjitha, gjitha i pëlqente. Po mirë, ndo një pasion të ti, ndo një preferencë ka 7 fëmijët e tjerë, mardhënja që kishtë me gruan tjetër, diskutoheshi në familjen tua, jo? Po, a i thonë të gjithmonë që unë me ty jam dashuru ti e dashuria jetës timi, i thonë të mamit, se... Grunë tjetër e kam pasë sepse ma kanë dhonë, jo se e kam dashtë. Mirë, mbas viteve 90, ku gjithë shka u hape dhe kuptohet që shumë shqiptarë, duke qënë se kishën bërë martesat të detyruara, për cilën zonja Nexhi Beqiri ka folë shumë për këtë fenomen, unë do ndaloj pak tu, pse nuk i dha mundësi dhe shansë mami tënë, duke qënë se i ka thënë gjithmonë që është dashuria jetës e ti? Nuk e di pse nuk i dha shansë. Ndoshta duke pasë edhe fëmijët, ndoshta edhe vlezrit e kanë... Mami e ka shpresuar këtë gjë? Po, sigurisht që e ka shpresu, dërsa ka nejtë për 20 vite pashkëputin mos më shumë me të,
Më thonë... Pra, edhe ju nuk dini nga pasionet e babaj tuaj, nga dëshirat e ti? Ja, ja, ja. Ndo shta një film të preferuar, një libër të preferuar, ja. Një ngjyrë të preferuar të ti. E dim që kishte shumë pasion shoferlikun edhe mekanikun, sepse i jepeshe dhe si që e tregu me dhe një foto më përpara me kamion, këtë e kishte qef, dhe më thonë... Mirë në ditëlindje tuaja, ju shpresoni që asë nuk i mbanë mëndë si data dhe nuk i një marë kur një urim, por në dasë më në thëndë. Kjo ishte, dhe më thonë, është barra që unë vazhdoj të mbaj, sepse ajë nuk ishte për të më shëqëru mu, si që gjdo babë është për të shëqëru vajzën e ti. Kemi dash që ajë ti ishte, kemi marë në telefon, ndërko që është për gjithë gruja ti, motra e ka marë në telefon edhe i ka thonë që po të martohet vajza, duhet t'jesh prezent. Edhe gruja ti i ka thonë pa tjetër, unë do t'i them, që tjetë, do t'vi, t'jesh e sigur, edhe ne po rinim qetë, po prisnim babin, ndërko që babis po vinte, edhe pas ca kohësh mami e ka takur asisht në rrugë dhe i ka thonë që ku jetë, është martu goca. Edhe i ka thonë, nuk më ka lemru kush, që vajza ime po martohet. Pra dhurat, pingu më i madhë, vlezrit më më kemë ditëlindjen, ti ke ditën kur ke dalë nusën nga familja. Kërkoj të kishë në krabë babajin dhe nuk e ke pasur, nuk e di me dëshirën e ti, apo askush me të vërtet nuk e ka lajmruar babajin tënd, dhe të dilje nuse si gjithë nuset e tjera. Por ti tashmë në atë kohë ishe rritur dhe e dije që përderi sa babajt kishtë munguar gjatë gjithë jetën, kishe një shpresë deri në momentin e fundit që ai të ishte pjesë e asaj ditë e gëzimi. Me gjitha të ti ke sjellë një jetë edhe fëmi. Edhe aty nuk e ke pasur prezencën e babaj dhe ke pasur vështirë. Aja nuk e din sa fëmi kam unë. Ti të regosh pikërisht të realitet dhe këtë histori që me të vërtet edhe për ne është shokuese dhe jo më për ju që e keni jetuar dhe përjetuar. Dhe ndjekim një hapësirë tjetër publicitare, rikthehemi në pjesën e tretë me shpresë që dikush më ndjek nga familja e zotit Bujar, vetë Bujari po më ndjek në këtë transmetim të drejtë për drejtë, i hapi përgjigje këtyre fëmijëve të thotë çfarë të dojë, është i lirë në këtë studio. Megjithatë, pjesa e tretë më shumë i mbetet specialistëve për t'i orientuar këta tre fëmijë në realizimin e dëshirës më të madhe të tyre, në komunikimin me babain, por edhe përfitimin e disa pronave që zotria ka dhe duhet ta ndajë në mënyrë të barabartë me fëmijën, sepse ky zotri asnjëherë nuk i është përgjigjur edhe pse ka pasur një vendim gjykate për detyrimin ushqimor të çdo muajsh të këtyre tre fëmijëve. Publicitet. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të dhënë një mesazh tek ata tre fëmijët e mrekullueshëm përpara se fjalën ta marrin specialistet tona. Në fakt prisim që deri në momentin e fundit të këtij emisioni të reagonte zoti Bujar, por ndërkohë nga insistimi që gazetaria dhe psikologja Ervisa Lula ka bërë, ka rënë në gjurmë të Klodit, për cilin u fol në këtë studio nga dy vëllezrit dhe nga motra dhe Klodi deklaron vllai tyre që zoti Bujar aktualisht është në një gjendje shumë të rënduar shëndetësore dhe ndodhet në Itali, pikërisht i shtruar në një nga spitalet e këtij vendi, për shkak të problemeve që ka me zemrën. Të paktën këto janë fjalët e Klodit. Klodi ka thënë është një vendim i babait tim dhe unë nuk kam asgjë për të thënë në studio përballë jush. Megjithatë unë do t'ju pyes në fund se çfarë keni për të thënë për pesë motra dhe dy vëllezrit e juaj, ndërkohë që njëri prej tyre është Klodi, i cili nuk ka pranuar të jetë përballë jush ditën e sotme e në fakt ju keni ardhur me misionin për babain e tyre juaj. Mua më vjen keq që babai është në këtë moment të rënduar shëndetësor, ju nuk e keni ditur apo jo? Jo, nuk e kemi ditur. Ja. Tani po e marrim vesh dhe neve. Megjithatë, Klodi, në qoftë se do bashkëpunoj se ku dhe në çfarë spitali gjendet babai juaj, motra juaj nga martesa e parë e nënës me cilën e folëm, zonja Merita, ndodhet në Itali, ajo mund të shkojë shumë mirë pranë babait tuaj dhe të bëjë një bisedë me të, duke qenë se vetë Merita tha që unë kam pasur një marrëdhënie të mirë me babain e dy vëllezërve të mi dhe me motrën time. Do rikthehem shumë shpejt tek ju, ndoshta keni një mesazh për motrat dhe për dy vëllezërit. Ndërkohë zonja Nexhi, për gjithçka çfarë u tha, për atë rrugën ligjore, që ndoshta atë nuk kuptuar se për te i dashurisë ato nuk duan asgjë nga babai, por duke qenë se ai ka dënuar dhe nuk i ka dhënë asnjëherë pension ushqimor, sa rrezikohet ky zotëri të penalizohet, por njëkohësisht edhe prona të ndahen në mënyrë të barabartë nëse ai nuk do jetë një ditë në këtë jetë. Unë i përgëzohi njërë të tre që i kanë marrë dhënë shumë mirë me njëri tjetrin, e që në një studio televizive vinë dhe parashtrojnë problemin e tyre, natyrisht jo thjesht për të
për të shuar kureshtjen e njerëzve, por ndoshta për të thirrur dhe për të dëgjuar dikush, dhe me interesuri nga gjithë duhet jetë babai i të këtyre të treve, për të dëgjuar zërat e fëmijëve të tyre, për t'ju përgjigjur, për t'ju falur dashuri, qofse nuk flet shumë për të folur pak, edhe pasaj në fund të fundit që të tre këta që janë sot në studio të kenë të gjithë të drejtat që ja garanton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, kodi civil i Republikës së Shqipërisë, duke i barazuar në të drejta dhe në detyrime të tre këta fëmijë ashtu si 7 fëmijët e tjerë apo 6 që kanë mbetur tani ata, po dhe trashëgimtarët e asaj motër të cilët e cila nuk është gjallë nga martesa tjetër e babait, pra të tre këta kanë të gjithë të drejtat dhe detyrat që lindin si, domethënë, fëmijë të atij babai, të Bujar Merlikës. Natyrisht që dhe një ditë kur të mos jetë babai, ne urojmë që të jetoj gjatë, po kur të mos jetë, këta janë trashëgimtar ligjor të rregullt, të barabartë në të gjitha të drejtat, ashtu si dhe trashëgimtarët e tjerë të lindur nga martesa që Bujari ka me gruan me të cilën ai ndërtoi një familje. Në qoftë se Bujari do ta dëshirojë, sepse ato me vendim të katër janë trashëgimtar, po a kërkon ai ti ndaj në mënyrë të barabartë pronat e tij? Këtë ne nuk e dim. Unë theksova. Do me thënë, për deri këta kam bërë një betaje të ashtë për ligjore. Pavarësi se e tha të thjesht dhurata, por edhim shumir që të fitosh atësin në kushtet kur jenë fëmi i jashtëligjshëm, kështu quhen, do me thënë, një gjuhën juridike, në termin juridik të më kuptoni këtë, atëherë natyrisht ka qenë një betaje jo e lehtë ligjore. Kanë arritur të asigurojnë të kenë në dorë një vendim gjyqësor të formës së prerë të gjykatës së rrethit gjyqësor të Krujës në vitin 1997, që dhuratën dhe dy vëllezërit e vet i janë, domethënë, me atësi Bujar Merlika. Kjo u jep të drejtën ligjore që ju të përfitoni si të 7 fëmijët e tjerë nga martesa që ka patur Bujari me bashkëshorten tjetër. Në këto kushte, mundet, domethënë, sot mund të mos marrin diçka nga ajo që ka përfituar familja Merlika si të persekutuar politik, sepse ato i ka marrë ai sepse ka qenë i persekutuar i regjimit të mëparshëm të diktaturës së proletariatit, siç është emërtuar sistemi politik që ka qenë në Shqipëri, ata i kanë marrë ato lekë, natyrisht i kanë përdorur, mundet i këtë rezervuar babai diçka edhe për këta të tre. Do ta dëshironim një gjë të tillë, sepse te këta të tre janë ashtu si 7 të tjerët, por nëse nuk e ka bërë këtë gjë, edhe duhet të them që pikërisht kur filloi problemi që këto ishin familje të përsekutuar politik dhe do të merrin një sasi të madhe parash, aty ka filluar dhe ftohja e babait Bujar me 3 fëmijë që janë në studio. Sepse bëhet fjalë e para njerë që këto janë fëmijë, të tre në studio janë fëmijë të lindur në vitin 82, 84, 86. Dhe kur ndroi regjimi në vitin 1990, ju ishit akoma të vegjël, që do të thotë ju akoma e ndjeni dashurinë e babait, sepse ai si dukesh ishte shumë njerëzore që të vinte, t'ju takonte, edhe ju ka përkodelur normal, sepse ndonjëherë përkodelin fëmijët e komshisë, kur ja sepse janë fëmijë dhe duan këtë lloj dashurie. Ju ka parë në momentin tani që ju urritët, vajtët ke mosha 11, pastaj 13, 15 dhe pastaj ndroi regjimi. U mor vesh në të gjithë Shqipërinë që do shpërndahej një fond i mirë i shtetit për familjet e të përsekutuara. Dhe nuk bësh fjalë për 1 milion lek, 2 milion, po ndoshta për 30 milion, 50 milion e tjerë. Dhe kështu që të sasi parash që do merrte familja Merlika do ta ndante tani me 7 fëmijë të vet, por Bujari harronte që kishte edhe 3 të tjerë. Kështu që këta gjithkohon ka qenë të përjashtuar nga detyrimi që kishte babai për këta 3 fëmijë që ai me vullnetin e vet, nësaj të dashurisë që kishte për mamanë e tyre, i solli në jetë. Unë dua ndaloj edhe në një aspekt tjetër ligjor, duke qenë se hasim shpesh që baballar të cilët nuk paguajnë detyrimin ushqimor, dhe më pas zonja Nexhi, dalim në një moment që fëmijët të rriten dhe ky baba nuk i është përgjigjur kërkesave nga fëmiria dhe deri në moshën madhore kur ato janë bërë 18 apo 25 vjeç. Tashmë me këta individ të papërgjeshëm, çfarë ndodh?
Se këta fëmijë thonë që asnjëherë baba ju ynë edhe pse ka pasur një vendim të 88-s dhe më pas edhe një vendim të viteve kur vajza ishte bërë 15 vjeç. Ky nuk ka dhënë asnjëherë dhe madje i ka mashtruar, i ka thonë do t'i jap çdo muaj deri në momentin kur prishë marrëdhëniet me nënën e tyre, por njëkohësisht dhe me ata. Për lutem, me këtë individ i cili aktualisht është në jetë, çfarë mund të ndodhi për këta baballarë të cilët e shtyn me minësira, me korrupsion etj etj, me zyrat përmbarimore? Deri në momentin që fëmia bëhet madhor, duhet këtë një sanksion për ta? Në rastin konkret, pavarësisht se e tha djali që kishte detyrim ushqimor, duhet të dim ligjet asaj kohe. Atëre kishte një martesë ligjore. Po. Përderisa nuk kishte njohur aftësia, megjithëse në certifikatën familjare, nëna e dhuratës dhe dyllëse e kishte vënë emrin Bujar si emër të babait të tyre, por nuk kishte vënë bie emrin. Që do të thotë, nuk mundet do të siguronte mamaja e tyre, nëna e të treve këtu, nuk mundet Sultania, kështu kishte emrin, po, Sultania nuk mund të siguronte do të një pension ushqimor, sepse nuk njihesh në atë kohë babai, do bujari nuk njihesh si babai juaj. Kështu që nuk mundet dot me vendim gjyqi. Natyrisht nëna juaj, domethënë, ka qenë në një dilemë të madhe, ka qenë në një hall të madh, sepse duhet t'ju rrisë të treve ju që vinin nga një lidhje me bujarin. Natyrisht kishte edhe motrën e madhe që ishte nga martesa e parë, por detyrim ligjor nuk ka patur, sepse nuk ishte njohur me vendim gjyqi. Ky detyrim ligjor lindi kur në vitin 1997, kur u bëj një vendim gjyqi, kur gjykata rreth gjyqësor vendosi me vendim të formës së prerë që Bujar Melika është babai edhe i juve. Në këtë kuptim lindën në detyrim. Në këtë moment por, ja ka njohur ato të më përparshmet? Jo, nuk i njeh gjykata, vetëm në momentin kur njeh aftësin. E para njëherë këta ishin madhor dhe nuk është shtruar problemi e detyrimit ligjor. 15, 13 edhe 8 vjeç. Në 97-ën ka qenë 15, 13 dhe 9 vjeç. Në vendimin gjyqësor që un kam këtu përpara, njihet tatësia dhe nuk është shtruar problemi. Që nga ai moment që është njohur etutja. Nuk është shtruar fare problemi, vetëm domethënë un e kam këtu vendimin. Po më pra, bie të jetë një vendim gjykate i cunguar apo jo? Nuk është ankimuar atë. Nuk është ankimuar. Nuk është ankimuar. Po thjesht njohja atësie pa detyrim ushqimor. Thjesht njohja atësie dhe nuk është shtruar problemi pensionit ushqimor. Po dhe për ta ditur këtë gjë, sepse shpeshherë shtrohet ky problem. Natyrisht që vendimet për pension ushqimor janë të, do të thënë, në krye të 6 muajve, ke të drejtë që të kërkosh ndaçë rritje, nëse për shembull e shikon që ish bashorti apo ish bashortja, varet çfarë detyrimi lind, rritën të ardha dhe ke të drejtë të kërkosh rritje ose në rastet kur nuk është në kushte i pa punë etj, mund të kërkoj që të ndryshoj vendimin gjyqësor dhe për të ulur. Por nuk mund të thonë që ka një vendim të vitit 1988 vetëm për pensionin ushqimor dhe jo për njohja atësie. Atëherë çfarë ndodh në këtë moment? Unë sqegova pak. E para njëherë që nuk e kam këtu një vendim gjyqësor. Por dhe e dyta e di shumë mirë se si funksiononte në atë regjim, në atë kohë, që nëse nuk njihesh atë si mundet të merrte gjykata një vendim për t'i dhënë një pension ushqimor? Nuk e bën të dot. Nuk e ka bërë as në 97-ën thjesht, është mjaftuar me njohje atësie. Po dhe këta nuk e kam patur avokatin e duhur, nuk e kam patur njohuritë e duhur, sepse në atë kohë mund të përfitoni që të merrni, domethënë, me një vendim gjyqi, një sasi të hollash për të tre fëmijët. Dhe ndoshta këto këtë do ta kërkojnë sot atë çfarë nuk kanë mundur. Jo, sot unë e di që ata janë madhor, po të prapambeturat flasin. Nuk ta kërkojnë. Nuk mundet, i kërkoj ligji nuk e ka parashikuar këtë gjë. Sot ata mund të kërkojnë vetëm njohjen e si trashëgimtar dhe lënien e pasurisë dhe të ndahet në mënyrë të barabartë, thoni ju. Por të qenë të qartë për ata që na dëgjojnë, për të qenë eksaktësisht të qartë. E para është njohur atësia. Kjo është një gjë shumë e mirë. Po. Është shumë pozitive. Në momentet tani, këta janë fëmijë, por ai, si thuash, dëm shpërblim si persekutuar politik, i është dhënë pikërisht atij, si thuash, për vuajtjet që ka patur në atë regjim. Po. Sa kohë që është gjallë, është vështirë që këta t'i kërkojnë diçka. Por në momentet kur ai nuk do të jetë më në jetë, me trashëgimi ligjore, këta shpallin trashëgimtar ligjor
të bujarit, dhe atëre ka të drejtë të marrin pasuri, të pjestuar në mënyrë të barabartë. Në qoftë se zotëria ka paraprirë me një testament, duke i përjashtuar këta tre fëmijë? Po, tani... Aktualisht, çfarë duhet të bëjmë është pikpyetja më e madhe. Alternativa është që ta shpallin, si thua, të pavleshim ato testament, duke argumentuar, ndoshta që nuk ka qenë mendërisht tamam, ka qenë i shtuar në spital, ose në një, mund të ketë në një gabim procedural kur është përpriluar testamenti etje, por ne pse duhet mendojmë akoma gjën më të keqe, që ta bëjë një testament? Pse mos mendojmë gjën e mirë mund që janë tre trashëgimtarët e ti, një ditë do të quhen, do të thotë se tani janë tre fëmijët e ti, që kanë të drejta si dhe fëmijët e tjerë dhe ai duhet ta mendojë këtë gjë, pra, që si që ka dhënë fëmijëve, si këtyre tre fëmijëve. Për mos e përjashtuar, nëse nuk e ka bërë, mos për mos nxituar zotëria për ta bërë. Sepse e shikojnë që vjen në një studio televizive dhe i thonë, ti nuk na ke dhënë kur dashurinë, nuk na ke dhënë kur për kujdesje, nuk e kujdesur as për ditëlindjet tona, as duke na sjell qoftë edhe një karamele, atëherë të lutem ditën e sotme ne duam dashurinë tënde, por të lutem mos na mohoj edhe pjesën financiare. Po flas për anën e ligjit. Kur ka shkruar, ka plotësuar dokumentacionin në Ministrinë e Drejtësisë, ka vajtur bujari, ka plotësuar dhe ai ka marrë dëm shpërblimi si persekutuar politik. Mund të ketë deprona një ditë kur nuk do të jetë më në jetë, këta janë trashëgimtarë dhe do pjestohet në tre plus 7 familjes tjetër, trashëgimia ligjore, çdo lloj pasurie, tundshme, patundshme, do pjestohet 90. Natyrisht edhe bashkëshortja merr, domethënë, një pjesë nga kjo. Kështu që kjo zgjidhja është zgjidhja edhe bashkëshortja, por edhe vajza e cila është larguar. Bashkëshortja që ka atje sa këtu. Po, bashkëshortja, ligjore ato e di. Kështu që kjo është zgjidhja. Megjithatë, unë dua të falenderoj, dua të kaloj tek Olta Olti për të më thënë traumën e këtyre personave me histori të tillë. Peshën që ato mbajnë dhe që në një farë mënyre unë nënkuptua nga gjithë ditën e sotme nëpërmjet të qarave të tyre. Absolutisht po Evis, në fakt nuk di nga ta filloj. Ta filloj nga dhurata që është më e madhja, ta vazhdoj nga Alfredi, më falni nga Gazmendja, apo nga Alfredi që ka qenë një moshë shumë delikate, ka qenë moshën 10 vjeç dhe mbi moshën 10 vjeç e lartë individi ka një perceptim ndryshe mbi botën. Fakti që Alfredi kanë pushtime ka përjetuar më shumë, mendoj sepse në atë moshë ti ke qenë i aftë të kuptosh konceptin e jetës, të vdekjes, të ndarjes, familjes, është mosha më delikate. Edhe fakti që ai ka qenë i gjallë, edhe nuk ka qenë i pranishëm, e ka bërë akoma më konfuz. Për të kaluar te Gazmendi që ka qenë në një moshë po ashtu delikate, në prag të adoleshencës, nuk ka pasur mbështetjen dhe figurën e babait që është shtylla kryesore e familjes, sigurisht ai e pranon. Ndoshta Gazmendi, më fal që të ndërpres Olta, është edhe fëmia që e ka psuar më tepër, duke qenë se ka gabuar edhe më shumë nga vllai dhe nga motra. Dhe e tha në këtë studio. E tha dhe na e tregoi dhe gjatë publicitetit gjithçka që ai ka kaluar, gabimet e adoleshencës që edhe sot ai vuan pasojat. Sigurisht që janë një kategori e tillë njerëzish që përgjithsisht kanë probleme në familje, qofshin këto ekonomike, financiare ose mungesë e njërit prind, që i shtymë pas bëjnë gabime duke u përballur me ligjin, ashtu sikur se edhe Gazmendi që i ka kaluar. Të gjitha pasojat kanë rënë mbi të. Për të kaluar të dhurata, po analizoj vetëm shumë pak këta të tre që kam këtu, sepse nuk dua të futem më në detaje familjes zonjës që ata kanë lënë në shtëpi, që për mendimin tim është personi që ka vuajtur më shumë dhe si themi, e ka marrë mësimin gjatë gjithë këtyre viteve për gabimet që ka bërë. Sigurisht që dhurata ka kaluar shumë etapa të jetës edhe shumë periudha që njeriu ka shumë nevojë për të dy prindë bashkë. Domethënë ka kaluar etapa që më vjen keq ajo ka kaluar vetëm, i ka përballuar vetëm. Absolutisht që vëllezërit kanë një rol mbështetës shumë të rëndësishëm, por e themi gjithmonë dhe luftojmë gjithmonë që askush nuk e zëvendëson dot figurën e babait. Që nga rëfimi i tyre nuk më vret veshin fjala ai, ky, për emra që ata përdorin janë shumë të dhimbshëm për ne që i dëgjojmë. Domethënë, fakti që ata i drejtojnë me ai, ky, atë, janë disa për emra që ne mundohemi në mënyrë kategorike të shmangim kur flitet për një njerëz të rëndësishëm, kur flitet për babain, aq më pak ose një person që ne kemi marrëdhënie me të. Fakti që i drejtojnë në këtë mënyrë do thotë që marrëdhënia e tyre ka qenë gjithmonë e vakët. Domethënë, marrëdhënia e tyre ka qenë gjithmonë inekzistente në familje. Mbajnë shumë pak mend për babain, nuk dinë gjërat e tij të preferuara, ngjyrën e tij të preferuar. Do thotë që ata nuk kanë pasur një baba konkretisht, domethënë realisht në jetën e tyre teorikisht një dhe dinë që është baba i tyre emri mbi emri diçka tjetër, por praktikisht nuk e kanë pasur këtë baba. Fakti që mund të kalosh disa orë me të, mendoj se është e pamjaftueshme edhe për të fiksuar tiparet e tij. Sa i dhimbshme është për fëmijët e asaj kohe që kanë qenë të tre fëmijët, sepse ato të tre dëshmojnë kur zotria vinte dhe thoshte, unë në këtë familje vi vetëm për nënën tuaj.
Ju ka qenë fëmijët i kam atje. Një vërtet e hidhur. Në shtëpinë time. Por një baba. Sa do ta vuajnë këta të tre? Unë mendoj se kjo është fraza që do ngelet deri në fund të jetës tyre. Unë mendoj se ky është modeli i gabuar që ata nuk do përdorin kur te fëmijët e tyre. Gazmendi për të bërë baba dhe unë shpresoj shumë që ai mos marrë. Kështu që dhurata ka 3. Dhurata ka 3 fëmijë dhe janë një moshë që arrin të kuptojnë, janë një moshë që din gjithçka rreth familjes, domethënë hapat tanë të parë në mësojmë rreth familjes dhe sa e shëndosh duhet jetë një familje. Shpresoj që ky model që ata janë përballur çdo ditë të paktën gjatë jetës që kanë jetuar në thonjza me babain, të mos ta praktikojnë të tek fëmijët e tyre. Edhe pse Alfredi e ka jetën përpara dhe nuk është gati akoma për ndërtuar një familje, shpresoj që modeli babait tyre kurt mos të jetë një model që ata do ndjekin në familjet e së tyre. Megjithatë, nëse është e vërtetë që bujari është në Itali dhe është një gjendje të rënduar shëndetësore dhe unë shpresoj që nga familja ne na ndjekin dhe ja përcjellin këtë mesazh. Ti si psikologe, çfarë do t'i thojë vet bujarit përpara se të marr një për një dhe apelin e këtyre tre fëmijëve? Fillimisht unë mendoj se ajo që unë do t'i thoja nuk do mjaftonte për ta bratë të reagonin. Do të thënë, nëse ato nuk e bëjnë të reagojnë lotët e fëmijëve të tij, nëse nuk e bëjnë të reagojnë fjala e vajzës e dy djemve të tij, momentet që ai ka humbur, do të thënë fazat kaq të rëndësishme të tij që ai ka humbur, unë mendoj se asgjë nuk do ta bënte më bujarin të reagojë. Shpresoj shumë që të jetë mirë në rast para fizikisht edhe unë do t'ju kërkoja të treve që të insistojnë për adresën e saktë të bujarit, përderisa ata janë foto rrugës për të rivendosur kontaktet me të. Unë besoj se ata nuk do dorëzohen, le të marrë një adresë saktë, jeta është bërë shumë e thjeshtë. I rekomandon pra të shkojnë në Itali dhe t'i gjendën pranë në këtë moment të vështirë që ai ka. Në mos të tretë paktën njërit përfaqësoj familjen. Po. Edhe shpresoj, besoj që nëse dikush është i pranishëm dhe i tregon diçka që kanë kaluar, bujari vetëm në këtë mënyrë mund të reagojë. Faleminderit të dyjave për prezencën në këtë studio. Ndërkohë, do ta filloj me më të voglin për të mbaruar tek dhurata. Ke kamera për ballti një apel babait tënd. Fredi. Unë i bëj apel babait tim dhe i uroj që gjendja shëndetësore të përmirësohet edhe i bëj apel që të vit na takoj edhe të ketë marrëdhënie me ne edhe pse jo të na jap atë që na ka takuar, dashurinë që s'na ka dhënë, na jap tani se. Gazi. Kaç duam? U përcon mesazhi Fredit. Gaz. A dhon paka shumë me Alfredin atë që na ka munguar kaq kohë, pse mos ta kemi ndoshta tani momentet e jetës ti mi fjalë në momentet e fundit. Më të fundit edhe po, në këto vështirësi. Po, ndoshta e zëvendësojmë atë të kaluarën me duke pa. Shpresojmë që ta zëvendësoni. Megjithatë, kështu me gojë nuk zëvendësohet as mund ta thuash, por shpirtërisht ti e ndjen më shumë se gjithkush. Dhuratë dashur. Atëherë ju uroj shërim të shpejtë, do të lutem për të që Zoti ta shërojë, edhe të jetë në gjendje që ta takojmë edhe një herë, të paktën unë dëshiroj. Më ka marrë malli ta përçafoj edhe ti them që të dua. Faleminderit dhurat me lotët e dhuratës dhe me këtë mesazh të jashtëzakonshëm të këtyre tre fëmijëve, besoj se do ta bëjnë në bujarin të reflektojë, të japi vetëm dashurinë e munguar fëmijëve të tij, të mendoj se është në momente të vështira shëndetësore. Miqtë mi, vazhdoni na shkruani me mendimet dhe opinionet tuaja në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur në këtë faqe Facebooku, bëni edhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të studios emisionit ton. Ndërkohë që historinë e ditës ju e ndiqni dhe në agjensinë e lajmeve Balkan Web. Faleminderit Balkan Web që zbardh të gjitha historitë që ne trajtojmë në studion e emisionit tonë. Bashkë takohemi nesër në mesditë, deri atëherë mbas ditë të këndshme.